Moderatori Ledion Liço u ka dhënë fund spekulimeve në media lidhur me jetën e tij personale dhe të ardhmen për drejtimin e Big Brother VIP Albania. Zërat për Ledion Liçon u ndezën pas një videoje ironike të ish-banorit të Big Brother VIP Albania, Xu Malushi, i cili la të kuptohej se Ledioni ishte ndarë nga partnerja e tij Sara Hoxha. Xumi u shpreh, po mua më kanë thënë që ty të ka lënë gruaja, ku do t'i gjesh lekët? Pas kësaj në rrjet qarkulluan spekulime nëse Ledioni do të vazhdonte apo jo drejtimin e Big Brother VIP Albania. Për t'i dhënë fund aludimeve, Ledioni ka postuar në Insta Story thënien e njohur nga Game of Thrones, një luan nuk shqetësohet nga mendimi i deleve. Ai e shoqëroi këtë citim me frazën Winter is coming, dimri po vjen, e cila u interpretua edhe si paralajmërim për nisjen e edicionit të 5 të formatit. Ky postim shërben si një përgjigje e fortë ndaj atyre që spekulojnë për jetën e tij, duke treguar se ai nuk i merr seriozisht thashethemet dhe po vazhdon me planet e tij profesionale.